Jeni të më pa mu të ba vetullat microblading. Për ju që nuk e dini, unë kam të 3 vite gjysë që merrem me qërpik extensions edhe vendosa me kalu në nivelin tjetër edhe me u marrë me vetullat microblading. Edhe ku ma mirë se sa te Enada. Enadën e kam pa në Instagram edhe në TikTok shumë herë, edhe më ka pëlqy shumë puna e pastër edhe natyrale që ban, edhe për një të zgjodha që me kanë mësusja jame për këtë kurs. Enada është master e Akademisë dhe Perma që e ka bazën në Vjenë, edhe certifikatat që lëshohen për çdo kursante nga akademia njihen ndërkombëtarisht, edhe kjo është arsyeja pse e kam zgjedhur, sepse nuk i dihet ku të çon jeta dhe du me mu njoft. Mundem me hap studion teme kudo, do me thënë. Kursi zgjatte 2 ditë live edhe 3 muaj online, ku gjatë tyne 3 muajve online kam u regjistru te një platformë e cila ka disa nivele dhe unë duhet mi kalu këto nivele. Dita e parë ishte ma shumë teori, folme për smunjet, për gjanat e ndryshme të lëkurës, për llojet e pigmenteve, kur duhet me sugjeru microblading ose shading, tipet e fijeve, kena mësu matjet, pikat edhe praktiken në latex. Mandej Enada normalisht do të më tregu çdo sekret të punës saj, edhe më tregaj edhe se si e ban një kliente për fillimit deri në fund. Kjo është dita e dytë ku kena me përforcu njohuritë që kena marrë dje, edhe këtu për shembull jena tu i ba me bojë, jam tu i sha, do me thënë, vijave që i ka ba Enada, në mënyrë që me mësu dorën sa ma shumë, rrotullimin e tjerë e tjerë, edhe unë mendoj që ja kam dalë bajagi mirë. Kështu që 2 ditë janë mase të mjaftueshme për mendimin tim. Pavarësisht se njëri duhet gjithmonë me pas vullnet edhe me u praktiku sa ma shumë në shtëpi. Enada është kaq detajiste sa që më ka mësu edhe si me bë foto, do me thënë. Këtu jena tu ba matjet në klient. Edhe seriozisht është një proces që e kam shiju shumë, s'më ka marrë mendja. Pritni deri në fund me pas se si e kam punu klienten e parë. Normalisht me ndihmën e Enadës, edhe Enada ishte aty tan kohën non-stop tu më tregu se qa baj gabim, edhe rritëm motivohet të tan kohën kur i basha gjanat mirë. Te paketa janë të përfshime produktet për 30 veta. Edhe gjatë tyne 3 mujve Enada ka me kenë dispozicion temin që unë me kalu nivelet edhe mu certifiku për s'dytit.